e cilësuar si java e ferit, termometri shënon 42 gradë Celsius. ŠMU jep detajet. Vala të nxehtit afrikan, e cila përveç temperaturave të larta ka sjell me vete dhe grimca rëre dhe pluhuri në atmosferë. Temperaturat në vendin ton vazhdojnë të rriten me ritme të larta duke u konsideruar dhe si java e ferit. Sipas shërbimit meteorologjik ushtarak, valët e të nxehtit janë të pranueshme dhe kjo tregon se vendi ynë ndodhet gjeografikisht më pranë Ekuadorit. Vendi po përjeton motin e ndikuar nga valët të nxehtit afrikan e cila përveç temperaturave të larta ka sjellë dhe grimca pluhuri dhe rëre në lartësi. I njëjti ndikim do të vijojë edhe gjatë ditës së njëjtë ku temperaturat parashikohet të regjistrojnë vlera nga 19 në 37 gradë Celsius në zonat malore, 22 deri në 42 gradë Celsius në zonat e ulta dhe 25 deri në 39 gradë Celsius në bregdet. Era do të fryjë nga veri perëndimi i lehtë dhe shoqërohet nga valëzimi i ulët në dete. Valët e të nxehtit janë të pranueshme gjatë stinës së verës në gatishullin e Ballkanit. Temperatura të tilla janë shënuar edhe gjatë viteve të shkuara duke na sjellë në vëmendje që ndodhemi geografikisht më pranë Ekuadorit se sa rrethi arktik.